Punime të teatri shqiptar në shkup dhe të objekti teatrit të Tetovës dhe bibliotekës po zhvillojnë si pas dinamikës së parapar. Kështu tha Ministri Kulturës Robert Alazhozovski në prezentimin e ti për 100 ditët e para në krye të Ministrisë Kulturës. A i tha se për një vit apo dy, ato do t'jene për bërje të plot dhe do t'fillojnë së funksionuari. Veke vonoviot kulturen branë, Në valën e re kulturore mbi 30% të mjeteve janë siguruar për shoqërinë shqiptare në një proces të hapur dhe transparent në përmjet rolit të komisionit, në përbërjen e të cilit kanë qenë 5 persona, prej të cileve 2 shqiptarë. Ata kanë vendosur në përputhshmëri me kriteret e tyre estetike dhe kulturore. Duke folur për projektin Shkupi 2014, Alazhozovski tha se grupi punues prej 5 antarëve ende po e përgatit analizën për objektet e këtij projektit, ndërsa versioni i parë do të përfshijë disa objekte, në mesin e të cilave edhe përmendorin e Anton Çoseto përpara gjykatës. Kisë raboti në vistina za eden složen a projekt, kështu se sostu i në... Për shkak se bëhet për një projekt të komplikuar, i cili përbëhet prej mira përmendorëve, problemit i qasemi me shumë kujdes. Ky projekt nuk është i kyçur në strategjinë e re për zhvillim të kulturës, e cilësojmë si virus dhe për këtë shkak fillimisht duhet të vendosim në karantinë dhe ta trajtojmë në mënyrë të izoluar. Alazhozovski mëtej tha se një pjesë të institucioneve që janë në Ministrinë e Kulturës janë vërtetuar indicie serioze për keqpërdorime nga ana e drejtorëve të mëparshëm. Shtetet za buxhetot në Republika Makedonia Dëmi në buxhetin e Maqedonisë vetëm në përmjet marveshjeve menageriale dhe marveshjeve për qira është rreth 2.4 miliard denar. Kemi trashëguar borgje të mëdha vetëm për ndërtimin e filarmonisë e Maqedonisë, shteti ka borgjë ndërtuesve 15 milion euro. A i ka shtuar se vetëm për hapjen solemne të filarmonisë janë shpenzuar rreth 650.000 denar, pa u specifikuar se për çfarë janë bërë shpenzimet.